Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16:00. Përshëndetje. Një qytetar ndroi jetë në mjediset e jashtme të gjykatës së Tiranës pasi ra infarkt. Viktima u identifikua si shtetasi Ilia Drini, 68 vjeç. Në gjykatë ishte paraqitur që të interesohej për datën e gjyqit ndaj tij. Prej 2021-shit të gjykohej për përndjekje. Ish partnerja 37 vjeçe e kishte kallëzuar duke theksuar faktin se për shkak të përndjekjes ajo ka tentuar t'i jepte fundjetës. Koha e dhënies së drejtësisë së shulur me 1.5 vite nga Korça, ku ishte për inaugurimin e zyrës për shërbimin juridik falas, ministri i drejtësisë Ulsi Manja foli për paksimin e stoqeve në gjykata, pal zbatimi të hartës së re që sipas tij kishte për qëllim të rriste eficiencën e shërbimeve gjyqësore. Nga data 1 shkurt e vitit 2023, ne kaluam me një gjykatë apelit juridiksionit përgjithshëm, ku mbyll edhe gjykata e apelit e Korçës. Eficienca e pasjes së një gjykate apeli me juridiksion përgjithshëm në Tiranë e ka shkurtuar kohën e dhënies së drejtësisë në gjykatën e apelit me 1 vit e gjys. Çka do të thotë që një gjykatë apeli që sot ka 26 gjyqtar apo 30 gjyqtar, kur të kompletohet me numrin e nevojshëm të gjyqtarëve sipas numrit që do duhet të ketë 78, do të thotë që jo vetëm do eliminohet backlogu, por do të shkurtohet ndjeshëm koha e dhënies së drejtësisë. Spaku kërkoi 4 vite e 6 muaj burg për ish-krye bashkiakun e Kuksit Safet Gjici dhe 1 vit e gjysmë për Alma Kaçajn. Në përfundim të hetimit lexoi pretencën për dy të pandehurit e akuzuar për korrupsion, ndërka që ju pranua kërkesa për gjykim të shkurtuar. Hetimi ndaj Gjicit nisi më 16 qershor pas një video skandali seksual. Për 3 orë ish ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj sot u pyet në SPAK për hetimin e koncesionit të sterilizimit, për cilin ka dhënë 4 deklarata. Edhe sot u paraqita në SPAK në lehtësinë e personit nën hetim për çështjen e sterilizimit. U mora në pyetje nga hetuesi, unë ju e dini kam qenë në dispozicion të gjithë veprimeve hetimore dhe do të vazhdoj të jem. Sot vazhdua me pyetjet për çështjen e sterilizimit. Përsëri sot diskutuam edhe për gazin dhe për aneksin 8, madje për aneksin 8 në një pjesë shumë të plot, sepse siç e dini, lidhet me këtë çështje dhe konkretisht aneksi 8 është pjesë e dokumenteve standarde tenderit të sterilizimit. Më herët gjatë javës për koncesionin e sterilizimit SPAK-u pyeti edhe ish zëvendës ministrin e shëndetësisë Klodian Rjepaj dhe supermarsin Ilir Rjapaj, të cilët janë në paraburgim. SPAK-u përfundoi hetimet dhe çoi për gjykim tre italian bashkëpunëtor me supermarsin Resart Taçi të akuzuar për pastrimin e 18.3 milion euro e grup të strukturuar kriminal. Nga hetimet rezultoi se do të përfitonin 3 milion euro. Pjesë e kësaj skeme financiare ishte dhe kryerja e disa transaksioneve në një bank të nivelit të dytë, por pa mundur të realizohen plotësisht për shkak të ndërhyrjes së SPAK-ut. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniradio.com. Ndryshimet në qeveri me propozim të kryeministrit Rama, presidenti Begaj dekretoi shkarkimin e Elva Margaritit nga detyra e ministres së kulturës e të Ervin Metes si ministri i financave dhe ekonomisë. Po ashtu, dekretoi emërimin e Metes ministri i financave e të Blendi Gonxhes ministri i ekonomisë, kulturës dhe inovacionit. Tashmë pritet votimi në kuvend. Për plotësimin e vakancës në kuvend, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve njofton kandidatin e radhës në listën shumë emërore të Partisë Socialiste në Tiranë, Plarent Ndreca. Kjo pason refuzimin e mandatit nga Dallëndyshe Bici, drejtore e kadastrës. Të mërkurën, kuvendi informoi KQZ-n për mbarimin parafatit kushtetues të mandatit të Arben Ahmetajt, i larguar nga Shqipëria që më 7 korrik pak para se SPAK-u të firmoste kërkesën drejtuar parlamentit për arrestimin e tij lidhur me çështjen e inceneratorëve. Lajmi nga rajoni. Presidentja Vjosa Osmani ka besim të plotë që Kongresi Amerikan do të mbështesë Kosovën në kërkesën për të bler raketa kundër tanke Javelin në vlerë 75 milion dollar. Bëhet fjalë për 246 raketa kundër tanke të këtij lloji që prodhohen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas Osmanit, miratimi i kërkesës pritet të rrisë sigurinë në Kosovë, në rajone në kontinentin evropian. Lajme nga bota. Amerika e Britania bashkojnë forcat, kryejnë sulme ajrore dhe detare ndaj objektivave ushtarake të grupit rebel Houthi në Jemen. Kjo si përgjigje ndaj goditjeve të tyre kundër anijeve tregtare ndërkombëtare në detin e Kuq. Houthit, e mbështetur nga Irani, po luaj një rol përshkallëzues në konfliktin në Lindjen e Mesme që ka kulmuar me luftën Izrael-Hamas.
Sulmet kundër rebelëve Huthi synonin të tregonin se Amerika dhe aleatët e saj nuk tolerojnë goditjet e pandërprerë të grupit militant në detin e Kuq. Kështu tha shefi i shtëpisë së bardhë Joe Biden, teksa u kujdes të theksonte se këto veprime ndërmorën vetëm pas përpjekjeve për negociata diplomatike e diskutimeve të kujdesshme. Sekretari Amerikan i Mbrojtjes Lloyd Austin tha se sulmet kishin për qëllim dronët, raketat balistike e të lundrimit si dhe radarët detare aftësitë e mbikëqyrjes ajrore. Kryeministri britanik Rishi Sunak u shpreh se këto sulme ishin të nevojshme dhe proporcionale, por Rusia, Irani e Turqia i dënuan. I akuzuar për genocid kundër palestinezëve, sot Izraeli mbrojti luftën e tij në Gaza në paraqitjen para gjykatës më të lartë të Kombeve të Bashkuara. Izraeli mohon fuqimisht akuzat e ngritura nga Afrika e Jugut në një nga rastet më të mëdha të paraqitura ndonjëherë para një gjykate ndërkombëtare. Izraeli kërkoi pushimin e çështjes duke e quajtur shpifje. Gjykatës i tha se Hamasi filloi dhunën me sulmin e befasishëm të 7 tetorit duke vrarë mbi 1200 persona. Ndërsa në gjykatë shfaqi pamjet e njerëzve të vrarë, avokatët izraelit i treguan gjykatës edhe videon e zyrtarit të Hamasit Gazi Hamad, i cili zotoi të vazhdonte sulmet me qëllim asgjësimin e Izraelit. Parashikimi i motit. Vendi ynë do të vijojë të ndikohet nga kushtet të qëndrueshme atmosferike ndikuar nga masat ajrore të thata dhe të ftohta me origjinë veriperëndimore, temperaturat variojnë nga -6 deri në 15 gradë Celsius. Parashikimi i motit në Top Albane Radio u mundësua nga Daikin.